mirë, ashtu si e lajmëruam pak më përpara, ka qenë ka thyr rekord dëshikueshmërie në Holland, një reality show, ashtu siç ndodh në të gjithë botën. Vi is the Mol quhet, ose kush është i infiltruari, dhe ju do thoni, po pse ne po flasim për një reality show që ka thyr rekord dëshikueshmërie në Holland, sepse aty ai ka më shumë se 2 dekada që realizohet, por ky sezon ka qenë i gjithë i xhiruar në Shqipëri. Dhe ne jemi sot me ambasadorën e Shqipërisë në Holland. Adja Sakiqi, zonja Adja Sakiqi, është vendosur linja? Po, na dëgjon? Mirëseri dhe virtualisht. Dhe përgëzime për këtë ambient të mrekullueshëm që na ofroni në ekranin e radiotelevizionit publik shqiptar. E ke fjalën për flamurin, besoj. Për flamur, për flamurit në fakt, për tulipanat, për të gjitha redimin edhe për buzëqeshjen mbi të gjitha. Faleminderit, faleminderit që më keni ftuar. Jam shumë e lumtur që jam sot me ju. Është në fakt, për të qenë shumë e sinqert, sot është një ditë shumë e trishtueshme. E vërtet. Është një ditë faktikisht shumë e keqe për fatet, për rendin botëror, për diplomacinë, për dështimin e diplomacisë me fillimin e agresionit rus në Ukrainë. Por ne kemi ardhur këtu për të folur për gjërat të bukura, kështu që flasim për gjërat të bukura, megjithatë nuk mund mos të përmend një ditë kaq të veçantë për keq në historinë e Europës pas luftës së botërore. Ne shpresojmë që gjithçka të qetësohet edhe të ngjarja të kthehet sërish. Absolutisht, si për Ukrainën, për Rusin, për gjithë botën në fakt, por sidomos për ata njerëz që janë aty, që janë të prekur direkt nga kjo ngjarje. Në fakt, Adja, edhe unë do doja që të ktheheshim më një herë tek Vi is the Mol. Kush është i infiltruari? Çfarë është ky reality show që ka marrë vëmendje në shumë shtetet e Europës dhe po merr dhe vëmendjen tonë shqiptare? Në fakt, neve e meritojmë që të marrim, që të pushtojmë vëmendje këtij programi në Holland. Është një program i cili ka 22 vjet që prodhohet, që xhirohet. Dhe është një program reality show me 11 kandidat apo pjesëmarrës lojtarë që janë VIP-a, që janë të njohur në Holland dhe ka të gjithë luajnë me njëri tjetrin, njëri prej tyre është infiltruar dhe saboton punën në grup apo fitimet që fiton grupi. Është një show shumë i ndjekur në Holland, është si thua i unifikon, i bashkon familjet holandeze përpara këtyre lojrave kaq inteligjente. Edhe sigurisht ajo që është shumë e rëndësishme për ne dhe prandaj ndiqet edhe tek ne, është edhe dekori i këtyre lojrave apo vendi ku xhirohet ky program. Çdo vit është një vend i ri, ka surprizën e vet vendi, ai bëhet i ditur në një moment të caktuar, nuk shpallet më njëherë, ka një surprizë, ka një element surprize enigma, që e bën akoma më të bukur këtë faktin që Shqipëria u përzgjodh dhe 10 serit e këtij seriali që shfaqet çdo të shtunë në televizionin kombëtar holandez janë të xhiruara në qytetet dhe në vendet më të bukura të Shqipërisë të përzgjedhura me një sy artistik. Cilat do të ishin disa prej tyre, Adja, sepse ne kur mendojmë Shqipërinë në fakt si shqiptar, edhe këtu na duhet një sy i huaj që ndoshta ta vlerësojmë ashtu siç do duhej, sepse si shqiptar mendojmë që Shqipëria në vetvete është një sfidë, edhe nuk do duhej asnjë infiltruar që ta jetonim si një game show, reality show. Po cilat kanë qenë ato vendet që janë përzgjedhur për të qenë pjesë të gjithë këtyre 10 pra sfondi, skenografia e këtyre 10 episodeve? Atëherë janë producentët ata që zgjidhin vendodhjet e xhirimit në bazë të lojrave të tyre. Shqipëria ka ofron të gjitha llojet e bukurive natyrore, duke filluar nga deti, nga mali, nga kështjellat, nga muzeumet, nga lumenjt, nga të gjitha vendet ku ata shikojnë të mundur të zhvillojnë lojrat e tyre të menduara paraprakisht vet. Deri tani ka pasur disa vende që janë marr, janë shfaqur 8 seri. Xhirimi ka ndodhur në Shkodër, ka ndodhur në Veri, ka ndodhur në Jug, ka ndodhur në pjesën e Bregdetit të Shqipërisë.
ndoshta juve i tregoni këto. Po, jemi duke ndjekur disi me pamje. Por ajo që është shumë interesante është që seria arshme do të vi do të bëhet në Tiranë, është edhe seria për para përfundimit, që është seria ku kandidatët tashmë janë eliminuar, kemi vetëm 2 kandidat, ose 3 kandidat më fakt, dhe finale do të jenë me datën 5 mars. Fantastike. E di çfarë është e bukur e kësaj gjëje që në serinë e parë për shembull Adja, sepse un kam ndjekur disa nga seritë e Viz dhe Mol, është pallati i brigadave. Dhe ti e sheh edhe fillon dhe mendohesh, ore është pallati i brigadave këtu që po shohim, është ai që kemi ne këtu gjithmonë, aq bukur është i xhiruar edhe aq bukur duket e gjitha në planet hapse. Kështu që un do të ftoja të gjithë që të shkojnë në YouTube edhe të shohin ndoshta edhe për të thyer pa kuriozitetin e tyre se për çfarë bëhet fjalë, ndërkohë, ju na përmendët VIP-a. Tani, ne në Shqipëri, jo, Adja, nuk e dini se ju keni ndjekur median shqiptare, kemi disa diskutime se çfarë cilësohen VIP-a në përgjithësi, janë edhe kështu influencer Instagram, apo janë shkrimtar, poet? Pjesëmarrësit në këtë emision, unë personalisht nuk i njihja, i kam njohur tani, duke parë çdo seri. Janë këngëtar, janë prezantues televiziv, janë shkrimtar, janë gazetar, janë aktor, janë të ndryshëm, janë edhe producent serish, filmash, pra janë të ndryshëm. Dhe kur themin që ka thyer rekord të shikueshmërie, si matet shikueshmëria, çfarë do të thotë ka thyer rekord? Në fakt, po të shikojmë çdo të hënë, mbas programi shfaqet të shtunave, çdo të hënë kemi një pasqyrë të shikueshmërisë siç maten nga kompani të ndryshme që masin shikueshmërinë. Statistikat dhe cili është infiltruari, kush është infiltruari, gjithmonë renditet i pari në shikueshmërinë e javës. Nëse mund t'ju them që seria e parë ka pasur 4.7 milion sinjale televizive, duke pasur parasysh që ky është edhe një program familjar. Një matë se poshonë një plan, ju lutem regjia, të fusim pak planet që... Një matë se shqiptare. Një matë se shqiptare, dhe poshonë dhe retrotullimin e Shkodrës. Po. Po, teatri mi gjeni. Pra, 4.7 milion shikues kishte seria parë. Do thotë shikues se sa shumë interes ka. Jo shikues, sinjale televizive që duhet i shumëzoj me numrin e personave që rreth një televizori. Pra, të arrish shifra të tilla është një gjë shumë e madhe. Sidomos për një vend kaq të vogël dhe të panjohur që ishte Shqipëria, e cili tashmë është futur në tryezat e familjeve hollandeze të cilët diskutojnë me fëmijët e tyre lojërat, kush mund të jetë sabotatori apo infiltruari, kush është ai që po e bën saboton lojën. Dhe deri në serinë e fundit, në fakt, ende nuk dihet kush është fituesi dhe kush është infiltruar. U bëra shumë kurioze, Adja, tani, se e kemi edhe pak atë shpirtin kompetitiv ne si shqiptarë dhe do isha shumë kurioze të dija krahasuar me vendet e tjera në të cilat ka shëtitur këtë format, çfarë lloj plusi kemi pasur ne, por nuk ka rëndësi. Desha të din opinionin tënd. Kemi pasur. Në fakt, kam kuptuar dhe unë penia, po producentët flasin për shembull seria 4. Në seria 4 ka qenë më e shikuara e 22. Je, e dija. Ka pasur 500.000 sinjale televizive më shumë. Wow, fantastike. Jam edhe kurioze tani cili location ka qenë. Po s'ka problem. Krasojnë? Krasën çdo seri me 22 vendet e tjera dhe mund të them që këto 22 vendet e tjera kanë qenë gjithmonë, sepse dekori dhe vendxhirimi është një pjesë themelore për bërëse e këti programi, dhe po të shikosh vendet e tjera kanë qenë gjithmonë vende shumë të veçanta, si për shembull kanë filluar në Australi, kanë qenë në Skoci, Portugali, Kanada, Indonezi, Australia, El Salvador pas, Tajland, Jordani, Irlandë e Veriut, Japoni, El Salvador, Nicaragua, Island, Spanjë, Afrika e Jugut, fantastike. Hong Kong, Sri Lanka, Republika Dominikane, Shtetet e Bashkuara, ka qenë Oregon, Gjorgji, Kolumbi, Kin, Itali,
Çeki dhe 22 që jemi ne Shqipëri. 22 më në fund. Adja, si ka qenë reagimi publikut? Si ju është dukur të gjithë atyre tifozve, po ju juajmë të vizë dhe mol, Shqipëria dhe të gjitha destinacionet që janë shfaqur aty. Në fakt, nuk janë shfaqur vetëm destinacionet, por janë shfaqur edhe njerëzit shqiptarët, sepse lojrat që kryen dhe realizohen gjatë xhirimit të puntatës, i çojnë konkurentët që të bashkëbisedojnë anglisht me shqiptarët. Disa prej shqiptarëve gjithashtu u aktheni në anglisht, disa të tjerë nuk u aktheni, po merreshin vesh ashtu me shenja në disa nga episodet që kam parë unë. Tregon ato dyqanet e bukura të Gjirokastrës për shembull, në Shkodër, gjithashtu janë te Marubi, duhet të gjejnë fotografi te Marubi dhe të krijojnë të njëjtat skenografi, sa mbaj mend nga ajo puntat, siç ka pasur Marubi në ato kohë, kështu që është një bashkë jetes, le të themi, me vëndasit gjatë xhirimit të puntatave. Tani, për holandezët, si ka ardhur komplet Shqipëria me destinacionet, me njerëzit, me ato qilimat e bukur të një puntate tjetër, të Gjirokastrës, më zgaboj? Atëherë, faleminderit për këtë pyetje. Në fakt, Shqipëria në Holandë është e panjohur, edhe për shkak të pozicionit gjeografik apo lidhjeve që kemi pasur në të dyja vendet. Por, mund të them që tashmë Shqipëria është po bëhet gjithmonë edhe më e njohur në Hollandë për shkak të këtij emisioni. Ajo që mua më ka bërë shumë përshtypje dhe më ka prekur në fakt, ka qenë edhe syri artistik i producentëve, të cilët jo vetëm që kanë zgjedhur vendodhje të bukura të Shqipërisë për të bërë lëret e tyre, ato gjithashtu kanë zgjedhur që edhe mikpritjen shqiptare, mirësin shqiptare ta bëjmë pjesë të emisionit të tyre. Dhe ka qenë shumë e bukur të shikosh se si ndërveprojnë lojtarët në rrugët e Shkodrës me dyqanet, me bizneset aty, me njerëzit e cilë kërkojnë ndihmë që të realizojnë lojrat e tyre. Njëjta gjë ndodhi edhe serinë e kaluar në Gjirokastër. Ata kishin marrë, lojtarët kishin marrë një detyrë të cilët duhet të shtronin me qilimat tipik shqiptar rrugët e Gjirokastrës, dhe të mbulonin sa të kishin mundësi, në këtë mënyrë do fitonin atë çmimin që ishte vendosur për ta. Dhe ishte shumë e bukur të shikosh se si në për herë të parë, unë nuk i kam ndjekur të 22 seri, por kam parë disa herë më përpara, gjithmonë merret si dekor vendi, kurse këtu është inkorporuar edhe mirësia e njerëzve të zakonshëm, bizneseve apo turistëve që shikohen në rrugë, dhe ata janë të përfshirë në këtë program në një farë mënyre, dhe kjo është një gjetje shumë e bukur dhe shumë dashamirëse për të cilën unë këtë producent i falenderoj, sepse në fakt për një turist të huaj, mikpritja jon, mirësia e njerëzve, bujaria e njerëzve është gjithashtu një atraksion turistik, se thua. Shpirti shqiptar që themi ne. Adja, po në fakt jam edhe kurioze për pjesën e përzgjedhjes juaj. Renditët pak më përpara një listë shumë të gjatë vendesh në të cilat është organizuar më parë kjo platformë, dhe ne dim që patentat të tilla kanë dhe kërkojnë kushte shumë specifike për realizimin e tyre. Si është përzgjedhur Shqipëria dhe çfarë kushtesh na është dashur ndoshta të ofrojmë si vend, meqense nga ana tjetër kemi marrë një lloj publiciteti, nëse mund ta quajmë kështu? Atëherë, për rast të parë, unë kam bërë gjithmonë kam falënderuar producentët dhe më kanë thënë që kënaqësia ishte e jona. Dhe kur më kanë thënë që kënaqësia ishte e jona dhe jemi shumë të lumtur që arritëm këtë realizim, më është bërë shumë qefi, në fakt, për të treguar që është bërë një punë shumë e madhe për të arritur këtu ku jemi, për të arritur në këtë shikueshmëri, në këtë transmetime. Kjo është një punë që është bërë sigurisht nga ambasada, me mbështetjen e Ministrisë të Jashtme, sepse neve kemi detyrën tonë si diplomatë që të krijojmë ura komunikimit dhe të sjellim sa më shumë projekte të tilla në Shqipëri, por edhe është e veçantia e Shqipërisë, që është kaq e veçantë, kaq e bukur dhe kaq e panjohur, por për mirë, në një farë mënyrë ato zbuluan, me surprizat e tyre zbuluan në çdo seri pjesë të bukurat të Shqipërisë. Pra është një emision argëtues, ose ndryshe e quajnë feel good. Është një emision që prandaj është dhe ka qenë ndjekur, plus që ka dhe lojra inteligjente,
Por, ajo që dua të theksoj është që na është dashur të bëjmë një punë shumë të madhe, si me producentët vendas në Shqipëri. Kjo ka qenë Ora Film, një shtëpi prodhimi shumë e me përvojë edhe profesioniste që cilët i falenderoj. Në bashkëpunim të ngushtë me Ministrinë tonë të Kulturës, e cila ka bërë gjithçka të mundur për të përmbushur kërkesat e producentëve, ka hapur të gjitha muzeumet, vendet ku ata donin të xhironin, dhe ka qenë një punë shumë e madhe, një bashkërendim shumë e madh, edhe i ministrisë, për shembull, duhet falenderoj Ministrinë e Mbrojtjes, sepse Ministria e Mbrojtjes ka vënë shumë gjëra në dispozicion, të cilat i ka për shembull ushtria, dhe ka bërë pa asnjë hezitim me një komunikim dhe me një ndërveprim institucional të rrallë gjetur, në fakt se gjithmonë është sfidë si komunikojnë institucionet me njëra tjetrën, por ky qëllim ishte kaq i bukur dhe ky projekt ishte kaq mendoj që do ketë impakt edhe në vitet apo ndikim në vitet e ardhshme, saqë ishte mirë qen që dyert tona do të ishin të hapur dhe ato producentët do të mirëpriteshin dhe do të shoqëroheshin dhe do të çdo kërkesë e tyre do të përmbushej. Ne po vazhdojmë të ndjekim disa plane dhe për një publik që ndoshta na ka mbërritur tani edhe nuk na ka ndjekur nga fillimi, të gjitha këto xhirime që ne po shohim nga Shqipëria dhe ndoshta juve ju duken vende të njohura, ne nuk i kemi marrë nga interneti apo nga arkiva e radio-televizionit shqiptar. Këto janë xhirime që produksioni holandez i ka xhiruar me stafin e vet në Shqipëri gjatë kësaj vere. Dhe të gjitha këto plane, por dhe shumë të tjera që ne nuk kemi pasur mundësi të fusim këtu, sepse deri tani janë transmetuar 8 puntata, që të teta të xhiruara në destinacione të ndryshme të Shqipërisë. Për sa kohë ka ndetur gjithë ekipi këtu, gjithë produksioni këtu, Adja? Me sa di unë, ato e kanë bërë të gjithë punën në rreth 3 javë. Me gjitha të nuk jam shumë sakt, se si jam, s'kam qënë pjesë e produksionit, kam vetëm kam jam interesuar që gjitho gjë të shkonte mirë për ta. Por, ata kanë ndenjur e 3 javë, kanë qënë mendoj rreth një ekip prej 50-60 vetash, plus konkurentët apo pjesë marsit, të cilët ishe 11 edhe prezentusi, cilë është person shumë i njohë në Holland. Dhe ato e kanë mbaruar këtë gjë për 3 javë, pasi në fakt janë profesionistë, siç e dini, e kanë bërë këtë program në 22 vende të ndryshme, kanë eksperienca të ndryshme, e dinë çfarë duan, e dinë përmbajtjen e lojrave të tyre, janë shumë të qartë, janë shumë profesionistë dhe kanë arritur në një perfeksion, mendoj tani. Po shohim një xhaxhi tani që po ndan me tabakat disa gota çaj, duhet të jenë ato, besoj, po ndoshta edhe raki liker. Likoder. Kjo është ajo që doja t'ju thoja, se si kanë përfshirë, se si janë futur në shtëpitë shqiptare, se Beratin gjithmonë e shikojmë nga jashtë, po do janë futur brenda në shtëpitë shqiptare për të parë se si janë të nga brënda, dhe si dukur sigurisht zemra e shqiptarit, i tile në një farë mënyrë ja pengon pak lojën, sepse ato janë aty për të bërë, për të bërë pikë, për të arritur të krijojnë ato pikët e tyre. Kështu që në një farë mënyrë pjesëmarrësit, publiku shqiptar ka qenë ai infiltruar, ai sabotatori që ka prishur lojën në një mënyrë. Ja, për shembull, një nga lojrat ishte me tapetet. Do na shpjegosh pak atë çfarë ndodhi kur kishin një nga sfidat me tapetet, me qelimat, se është më mirë të quajmë qelima, nuk janë tapete. Pati një duke parë se si ushtruan tapetet në rrugët e Gjirokastrës dhe turistët filluan të shkelin këto tapete, në shtypin holandez u bë një lloj kritike ndaj emisionit e thanë se s'keni respekt ju për bizneset vendore, për local businesses, si ja keni marrë, ja keni huazuar tapetet tuaja në këtë mënyrë, dhe pam pastaj edhe një deklaratë për shtyp të producentëve, të cilët thonë, jo, i kemi respektuar, i kemi pastruar çdo gjë siç duhet, dhe për më tepër producentët, ato, më falje. Për më tepër, okay. Më falje. Adja, në fakt, unë do t'isha shumë kurioze, ti ke parë në YouTube të gjitha, pra të gjitha puntatat ose episodet e këti
sezonit 22, do të mund të shihnim eventualisht, nëse jemi kurioz, mbase nuk do të kuptojmë asgjë, po me siguri do të kuptojmë ato pjesën shqiptare. Jo, kuptojmë sepse kanë titra anglisht, kanë titra anglisht, pastaj gjitha të teta puntatat që janë tashmë në YouTube kanë titra anglisht. Kjo është shumë interesante sepse për shkak të një nga lërat ishte Carpet Diem, që është ajo kape momentin, në këtë rast ishte Carpet Diem, po, pra nga karpet, tapet, si. Nga anglishtja. Por ndërkohë unë di që, shikoj një targ shqiptar, ata janë holandezët, këto janë lërat që janë zhvilluar të Tirana e Hedhun, ca plane të mrekullueshme, unë kam qenë të Tirana e Hedhun, por nuk e kisha vënë re në herë me atë lloj syri, domethënë, me atë lloj syri artistik. Ndërkohë, priten dhe dy puntata, mund të na zbulosh destinacionet e dy puntatave të tjera, Adja. Çfarë ka mbetur? Pa u parë. Nu të puntata nuk i kam par, nuk i kam par të sërti, por... Ok, a besta që... Ka të... Të i ko zërë. 4.1 milion ishin... Sinjalet televizive. Sinjalet televizive. Për, nuk e disa është një mesatarisht një familje holandeze, le ta quaj me 3 persona. E u bëra pak më shumë bujarë, thashtë. Që relativisht një numër i lartë teleshikuesish që kanë përcjell këtë program madhështor, edhe që shpresojmë që të sjell turist në Shqipëri këtë verë. Do të sjell, në fakt nuk e di nëse mundesh të na kthesh dhe një përgjigje, je ndjesh pak më mirë? Po. Oh, okay. Atëherë dua t'ju korrigjoj, është 4.7 milion. 7.7. 7, apo? Kurse seria e kaluar ishte 3.8 milion, sepse shikueshmëria ka lëkundjet e veta. Më falni për zërin që më ka ikur, nuk e di çfarë ndodhi. S'ka gjë. Okej, okay, a diase nuk do më të mundoj. Ajo që doja aty u thoja është që seria seria që vjen do jetë në Tiranë, ndërsa seria përfundimtare është një përmbledhje e të gjithë vendeve më të bukura të Shqipërisë. Është finalja. Ato kandidatët janë live, janë aty në spektakël. Dhe dalin lojrat e tyre, ku zbulohen edhe këto pandot me dronë të mrekullueshme. Është një promovim shumë i mirë i Shqipërisë, është një promovim jo vetëm turistik, por edhe për nga ana e perceptimit, se si do perceptohet Shqipëria tani më në Holland, sepse do jetë më e afër dhe nuk do jetë aq e panjohur sa çka qen përpara. Mendon që do kemi vizitor holandez këtë vit, kështu nuk e din se ambasador apo si Adja. Nuk e di, atë nuk e di, ajo i mbetet për të parë. Turistit, por zakonisht këto vende kanë të gjitha eksperiencat e mëparshme kanë treguar që sa herë që janë zhvilluar, sa herë që ky program është xhiruar në këtë në një vend ka çuar turizëm. Është zhvilluar, kanë pasur një shkëmbim shumë të madh turistik apo kanë pasur një dyndje të vizitorëve, sepse janë edhe tifozët e programit të cilët në një farë mënyre duan të shkojnë në vendet ku kandidatët kanë qënë edhe kryojnë një loj peligrinaj që të mund të ajquaj të cilë dhe shkojnë aty për të fizikuar të. Dhe një pytje të fundit, Adja, ambasada vazhdojnë bashkëpunimin me produksionin, ndërkohë transmitimit, ju keni një marrëdhënie që po vazhdojnë, apo e keni ambasada shqiptare në Holandë, kam fjallën, apo e keni... Ne kemi komunikim me ta, sigurisht, jemi të ftuar të shkojmë në spektaklet ku shfaqet ky program, në studion televizive, dhe ajo që do bëjmë së shpejti është edhe dita e tifozëve të programit, apo e... Fan day, po, si fan club, po fan day, okay. Fan day, po. Kjo do bëhet me datë 13 mars, do bëhet në një teatr të madh, në shumë salla, në Holland. Është sold out. Të janë shitur gjithë biletat. Nuk kam bileta, por është një tip programacioni apo evenimenti, aktiviteti për moshat e reja. Do më thëmë për ata që janë, në fakt, tifozat e vërtet janë adoleshentët, se të shikojnë me shumë këshëri dhe marim pjesë edhe në lojrat e tyre. Kështu që jemi duke përgatitur stendën e Shqipërisë, ku
ku do të paraqisim ato gjërat tona karakteristike, ndoshta disa tapete, siç e pam në serinë e kaluar, apo flamurin shqiptar për cilin të gjithë tifozët e programit kanë një debules, sepse i duket shumë i veçantë. Dhe kemi përgatitur disa suvenire që do ta shpërndajmë, kështu që jemi shumë të kënaqur që do të promovohet Shqipëria në një mënyrë të tillë pozitive. Me pamje. Ajo që ishte për të qeshur ishte se do përpiqeshin të gjenin fotografi të Shqipërisë apo postera apo pamje të imazhit të Shqipërisë, dhe pastaj thjesht u kujtuam nuk kemi nevojë për këto imazhe sepse gjithë programi të 10 serit janë imazhe shumë të bukura që kanë transmetuar në të gjitha korridoret e këtij teatri. Që që do jetë një big day atë, ose dita e madhe e Shqipërisë. Na nderoni. Adia sukses, sukses, sukses ambasadore shqiptare. Sukses e zonja ambasadore në Shqipërisë, në Hollandë. Adia Sakiqi, faleminderit shumë që ishit me ne sot këtë paradite në kohë moderne. Ju falenderoj dhe unë që më ftuat edhe për gjithë energji pozitive. Ju uroj një ditë të bukur, faleminderit shumë, edhe ndoshta ta shikoni në YouTube këtë program, sepse në YouTube del gjithmonë edhe me titra në anglisht, një ditë mbas shfaqjes, ditën e djeg. Dhe nëse shihni, faleminderit Adia, të përshëndesim, të urojmë një ditë dhe një vazhdim të punës sa më të mbarë për të gjitha ditët në vijim. Mirë, është shumë interesante në fakt, nëse do të shohim holandez në Shqipëri këtë vit, do i themi faleminderit. Televizion publik. Do të sugjeroj të shohësh edhe mosa të puntatën e parë, sepse ata kanë ndërtuar një skenë të tipit Eyes Wide Shut filmit, por që në fakt janë konkurrentët të maskuar dhe kështu, te Pallati i Brigadave dhe titua, po këta ku janë? Po është fik. Shumë e bukur. Ajo skenografia është fik. Po, është fantastike. Vi is dhe mol. Shkruajeni kështu se pastaj Google ju orienton vetë dhe e gjeni në YouTube. Do të shkojmë një hapësirë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi përsëri në Komoderne.